Një jetë e dy për Galaxy Note 7, pajisja Samsung që u tërhoq nga tregu për shkak të rrezikut të shpërthimit të baterisë. Kompania do të nxjerrë një prodhim për fansat, veçanërisht në tregun koreano-jugor. Të paktën kështu shkruan Wall Street Journal. Bëhet fjalë për pajisje të riprodhuara me përbërës të tjerë të brendshëm. Versioni i ri do të quhet Galaxy Note 7 Phantom Edition dhe do të hyjë në treg më 7 korik. Fillimisht do të shitet në Korenë e Jugut, ndërsa më tej në vendet e tjera. Çmimi do të jetë rreth $618. Në fakt, që në fund të marsit Samsung kishte planifikuar shitjen e Galaxy Note 7 në kushte të reja, por nuk kishte dhënë asnjë detaj për këtë veprim.